Ka qenë në dorë vitit 2010, kur për të parë unë kam prekur këtë roman të panjohur të Kadaresë. Kjo ka lidhje me veprën për 20 vëllime që ne sapo kishim botuar, ku kjo vepër dhe shumë të tjera ishin lënë jashtë. Dhe në atë kohë me Kadaresë kishim bërë një prek tjetër, të një kolane tashmë tjetër, por prej 7 vëllimesh, e cila do të në 6 vëllim dhe saj do të përmrijet e krejt vëllumin e 20 të tjerave, materiale krejt romanet që ishin në vëllim në kolan prej 10 vëllimesh, dhe do të zinë vetë në 6 vëllime. Kurse vëllimi 7 u konceptua si arkivi i Kadare. Ky vëllimi 7 pra do ishte thjesht i Kadares, më tepër për studiuesit e tij, për fansat e tij, si thuash, evoluimi i tij në vite. Fakti që ai nuk e futi këtë roman dhe shumë të tjera në kolane për 20 vëllimesh, sepse ai thoshte që këto nuk e meritojnë, nuk janë të pamerituarshme. Dhe është e drejta e çdo shkrimtari që t'i jap lexuesit ato vepër që ai do, që mendon se kjo është e përfunduar, e përkryer. Kjo nuk ishte si mas Kadaresë. Por mendoj që nuk ishte vetëm kjo përkryerja e tij, e këtij romani, por ishte edhe diçka tjetër që Kadare më zbuloi më vonë. Ai nuk donte kurse si që kjo vepër e tij të dilte më vete. Ajo që ishte dëshira ime, e dëshira çdo botuesi në botë, të kishte veprën e parë, romanin e parë, të shkrimtari të shquar. Insistimi i tij mua më bindi dhe i kam dhënë të drejtë, sepse ai këtë e quajti diçka intime, të tijën, të brisht, dhe problemi i tij më i madh ishte keqkuptimi me publikun, me lexuesin e tij, që kur nuk ishte mësuar të kishte një roman dashurie. Kadaresë, sa bërdinin tuaj, nuk ka shkruajtur asnjë roman dashurie, siç do të bënë një kualifikim të themi të romanave, të llojit të romanave. Ndërsa ky ishte i tillë dhe ishte një dashuri, po themi, e vërtetë e Kadaresë për shoqën e kursit, ajo që është dhe kuriozja se si kë roman ndërthuar dhe me një ditar që ka mbajtur në të njëjtën kohë dhe se si ngjarjet e ditarit interferojnë tek romani, është gjë shumë kurioze për studiosit. Dhe këtu lindi një ide atëherë. Po mirë, ta bëj një studios paraqitjen, edhe mos ishte një studim. Pra, do të ishte ky roman i mbështjellë, pra në i fortifikuar, po themi, nga fillimi dhe nga fundi. Dhe në vend të një parathënie, që mos bëhej bezdisme që do ishte studimi mrapa, unë mendua një bisedë autorit me studiuesin. Dhe kjo është shumë kurioze, si tani autori mbas 50 e sa vjetësh flet për këtë roman për të parë. Është shumë kurioze për të parë si ai mendon për atë roman. Pra, kjo ishte edhe thjesht gjë shumë e bukur. Dhe aty lexuesi kupton pse Kadaresë nuk donte që kjo vepër të ishte vetë. Sepse thotë për atë vetë është për jetën prej shkrimtari, ky është një fëmijë i palishëm, thotë. Nuk e pranon.